Dilsha me qenë tem fotografi, shu i ki qëllë u qenë, i kallë të... E njësë me gëjë. Nëse zgabaj ty nuk të bëm përshtypje, jo veç gja vit atë kritikojnë atë shojnë, po nuk të bëm përshtypje fërë qka krejtë të tjere tonë. Jo, unë e kom një kësiltorë... Cilat kritika i marë për bozë? E kom një kësiltorë që 4 vjetë, se një vjetë këm vujtë shumë, një kësiltorë që ka këshilu, ka thonë, asë ki me ledzu komente, asë ki me dhonë përgjigje komente, s'ki më marrë me ta, edhe ki me menu vetë që ki me punu mirë, edhe që ki me thonë qytetarit. Shtu që jam që 4 vjetë flej shlerë, dhe më honë... A do të që pasit ka arë këshiltarit ka ndru jeta? Ja, këm posë dhe përpora këshiltarin, për dhe me thonë nuk e këm gushëm, nuk. E më ka bindë që s'do të më marrë me komente, se që më në qdo komente edhe kërë i keqë edhe kërë i mirë, se marrë përbozë, e që kishë një dy herë dhe e ka përcej jalshej ujtë me honë dhe përcili, se ka mas të loshe. Po e që ka bo një këshiltari që të bindi, që duhet me ngu, që ka do që të tëtë? Po më bindi në fërshot, ke shumë nga kam gullës, ta nëse do me të mështete me të përgro, në s'kisha sop me upe dhe dhe të roha me ngus me loke. A për bjën kjo që të kërtnu pak? Nuk më ka kërtnu, po një farë kërtnimi mund të këtë gjënë, po jo, dhe me dhonë, po këshile mirë. Me rëndësi ka funksionu, edhe se të ka... Shumë, se unë kërë mëshoj këtë diku është para 5 vjetë, minë që smirë që amë shku mja këty të qysha, vëdin, mos më hisë së më le përshtypje të më honë edhe më ka këty kumë në shumë. Po të mirë që s'pas ka kom në i sëllë në zamër, një vetë më morë me të cilin. Jo, më morë vëllaj që në minë qësë nuk përë që amë shku qysh me zidha të adin, se ti kur të shonë dikosh me arsyje, kur së dhëtë më edhë nuk. Dilsha me qenë temë fotografi, shu i ki qëllë u qenë, i kaldoj qa që i bidoj shë qenën, ta bojmë atje njo, na bashk me qenën temë edhe i ki qenën temë, në kështu që... Shemë në pojë... Dhe mazën e zgjëllë qëllë... Mo kryetarë, a nuk u konë problem më marë, ta zonë, me një foto kanë komentu nimi veta, qysh me nimi veta më marë? Me tonë një marë. E qysh ka një të punë të komunës të? Qa ti du të me dhonë dhe, në unë një më dollë fotografini, por zi dhe në kojë më dollë me qenë, e kanë komentu gjithë qysh, edhe ja unë gëllë. Unë për që ditë nga qatë një vetë qysh pas ka një të punë të komunës të marë ti me zi qenë. Në punë të komunës nuk ka një të keqë, po të me thonë unë një marë shumë, po 4 vjetë 5 po bërë nuk jam marë, jam shumë, rela shumë në rekull, jam heqë shumë që a dojnë, shumë që a dojnë, unë nëse kam heqë. Probleme. A me shbi veç pa di i bajtë, më në qëjnë pa di i. Ta shpejale ligjit mu morë, ha? Ta ligjit, po. Kur jemi këtu që e bënëm një gëzuar, so pe praktikën kryetor me dolla, po kej mundësi me shiju pak jetën për te i politikës? Unë nuk po besoj që në këtu i në adolescencë, po i njeku lokalet, i njeku bashkë edhe me drejtorën e ju, ka njëherë, po të më përthonë dalë lokalet, nuk... Nuk kursina, dalë me shokë, me shoqe, me miqë, ma onë nuk kam probleme, shkojnë në gjitha lokalit. A mundosh me qenë ka që thjeshtë edhe me njerëzit cilët dëshirojnë me të përshëndet, me komuniku me ty në daljet jashtë? Une, njerëzit vinë, kërkojnë mu fotografu, mdojnë, dhe me thonë nuk kam probleme. Ka une, vjeket shumë herë,